Një herë vendosën që gjithçka të bëhet haptas. Kam kërkuar që çdo vendim që mirret në universitet të jetë publik dhe të ketë transparencë të plotë për publikun. Por u deshëm vetëm pak minuta deri në pishmanlëk. Po spamjeve të fillimit, asnjë fjalë nga intervistimi kandidatëve për rektor të Universitetit të Gjakovës Fehmi Agani. Nuk u lejua të gjërohet nga mediet duke bërë vazhdimin e procesit krejtësisht të pamonitoruar. Drilan Bunjaku, Haji Kambiri, Kimet Canaj e Rifat Morina hyn garës për këtë post. Por pasi këta u dëgjuan, këshilli drejtues kupati edhe mungesa të antarove, mbeti me dyert të mbyllura gjatë e nuk procedoi me votim të kandidatëve. Kan kaluar rreth dyert nga përfundimi i intervistimit të kandidatit të fundit derisa këshilli drejtues ende nuk ka kaluar në procesin e votimit për zgjedhjen e rektorit të ri. Në gjithë këtë kohë diskutimet kanë vazhduar, por se çka po flitet nuk dihet, meqë procesi nuk qe transparent në këtë pikë. Por as kaq nuk mjaftoi që të zgjedhet rektori. Kandidati Drilan Bunjaku dhe kandidati Rifat Morina kanë vazhduar edhe në tri ronde, mirë po edhe në këto tri rondet nuk arritën të marrin shumicën absolute të votave. Ky dështim e rikthen procesin në pikën zero sërish. Nesër të rishpallet prap konkursi për zgjedhjen e rektorit. Do më thonë është hera e tretë që po rishpallet. Nga senati pati akuza se kandidati Bunjaku fut jashtëligjshëm në listë, anëse komisioni e largoi. Se si ndodhi futja e tij në listë, sqaroi kryesuesja në fillim, por ligjshmërinë nuk e komentoi në fund, ajo e asnjë antar tjetër i këshillit. Nuk ka pas pjesë mbil për këshillin. Ish rektori Artani Mani u shkarkua fund vitin e kaluar, konkurset e mëpastajme dështuan.